Me se pse tash në plak. Se unë atë kohë, ku mujtë me zgjedh çfarë dush. O, pse edhe unë kone buka, me se më që plak. Që jam plak që tash se valla, jo valla kisha ndrru që tash një. A e don TikTok këty? Unë ta për respekt. E ku me dëku, Kone ke shkollu? Tru që ta pakes, po. Troja nuk je i knaqën me nafakën që ta kanë gjetë? Jo, na Gjakova fshatar si dojnë fort. A mundeni me na tregu pak për jetën e juj që jeni njoftu ju dy? Na, po që ka ardhë stine, e në fillim ku në vllau jam ku punu drejtor në Obiliq, po e u qa o ardhë një qikë e bukur e mirë. Me se pëshë ta shumë plak, 74 vjeqe. Edhe ta shumë e po, mirë. Po jo, adi, po, edhe e kom një djalë që e mashtroj. Mashtër, pse të po. mashtroj, a nuk je i knaqën me nafakën që jo, kanë gjetë? Jo, Pse, çka të ka Pse, nuk kanë mrri sikur që kom mrri une. Nuk kam mrri, a je i knaqën me grun që e Unë po. Që sa vite jeni bashkë? Që 54 vjetë. A di çka? Që 54 vjetë. Na Gjakova fshatar s'i dojnë fort. E pse nuk e donë? Nuk e di. Di, na perizojt pak kontrast ma ndryshe, di, ta Mi po mirë është, a ja apet jem të knaqë bashkë. E kom eduku, e kom shkollu. Kone ke shkollu? Tru që ta pakes, po, po. E pse? E kom bo familjar të mirë. Po. Sa së kuna? Ja. Po. A po ja dim për faleminderit, ta po, po, ja dim, edhe kjo du të ma ditë, se unë atë kohë, ku mujtë me zgjedh çfarë dush. O, pse, edhe unë kone buka, me së më që plak. Që jam plak që ta se valla. E, kur jam kone i ri, unë, po. se marrë me sport, unë. Me sport jam. Me lundrim jam marrë. Pse s'je marrë edhe ti me sport? Hajtë me, bëllë këm pas sport, jam që unë komën punë. Ej. Cili e doni njëni tjetrin ma shumë? A e don TikTok këty? Unë ta për respekt. E pse kështu? Kem respekt, po, hajgare, po. Hajgare, po, po, e di, e di, hajgare, jetu po se e pas Jo, vlla, kisha ndrru që tash një. E pse kë? E kisha ndrru, po unë në që të pak. E ndërrum, sa je i knaqën ti me grun tonë. Po, shumë mirë. Është pak e... Po, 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 hajgare, po, po. Hajgare, mi po nëjse, këtë mirë është, unë jam i njoftu si shta dhe po, shoqja, në 70-ën. Në 70-ën? Po, që ka hoqës me një, unë isha në punë, në amortizer kom punu. Sa hajde po thirr, daj po thirr, sa aba po thirr, në, di, që kam i gjithë. Më tha, shka po më thret, mi po në atëherë isha i ri, plot dredha, dredha, plot të zeza, e isha, Më kur erdha këtu si pi Shkupit jam marrë këtu. Pi Shkupit? Po. Kur erdha farmerka të bardha, këpucë bardha, maicë, edhe sport, po. Për herë të parë, po. atë pëlqen. Jo, ajo, se unë, kështë më ka pëlqy, po unë e këtë pëlqy, mi po unë, nëse, këm pas shoshni të mirë. Shoshni të mirë, po, këtë pas. Kem pas në shoshni, shumë të mirë. Jam marrë me, jam marrë me sport, kum pas në atë kohë. Cili është çelësi i kësaj dashurie, ça keni bo ju që jeni kaq shumë vite bashkë, me jep po, jo, shembull për, po, jo, për çiftet e çdo bashkëshortësi ka dhe batica zbatica. Mi po e normale është. Ato kalojnë po, bashkë. kalojnë. Mi po kështu si këtë në rregull. Kemi shetit mjaft, kemi shetit këtë Evropën. Krejt Evropën. Po, edhe Amerikën. Deri, po, oqeanet, këtë biç, oqeanin e madh që më e di la, se këtë edhe detet këtë, edhe oqeanin e veriut, edhe... Ka jeni punë bashkë? E pse kjo po që nuk po du, po, jo po, qashtu bën shaka pak. Bën hajgare. Po, me gjithë, me ajtë gumës, se kjo andër, me largu andër, thot ku e, ku e konë, e tuta që mos po më grabit dikush. Qaq shumë që don, po e man mrena. Nuk e tregon, nuk po, e shfaq. Po, e qashtu po. Nuk e shfaq e man po. mrena. Faleminderit shumë që ndatë kohë me neve. Inshallah keni fat edhe sukses. Faleminderit edhe juve gjitha të mira. Që ai se konë në fe, pse s'e kanë ndru përpara, për po më fjala? Pse tash ti po bojnë? Para, ka mujtë me ndru edhe fe, me ndaj që shukun përpara, me ndaj që ashtu apet, po. E pyetën, a, a ki mu falë mu? Jo, më thotë, të falë një mu. Se sa ku e falë? Po, një një gjatë Ramazan është edhe kum kum agjëru. Një ditë kemi lënë këtë të sene e do takohemi te Allahu tonë, si mirë si keq do të del në shesh. Çka thotë në Kur'an fjala Allahut. Cili u kon momenti ma i gëzum në jetën tonë? Shumë ka, bë. Shumë Apo na tregon një? Vallahi, qëre, Se di veç fen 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 islam është shumë ma, ma mirë që e fjesht. Ani apo na tregon diçka po, për fen islam? islame. Po, çka po keni që për shembull të tregue? Feja në qaq mirë nuk di, po çka muj me ditë fakt foli. A po mendon që është feja njëjtë që u kon dikur edhe ja, tash? Apo? Ja, tash ka, ka rrit ma shumë, po shkollohen, po shkojnë nëpër, nëpër studime, domethonë, fe, atje në shtetet arabe, shumë ma mirë sa është asë përpara. Po mendon që dikur nuk janë shkollu siç duhet? Jo, s'kan që në konë komunist ka pasu. Komunista shpedini çka konë përpara, nuk kishin shkele. A po na tregon një dallim që tash është ma mirë, që hoxhallarët të ri? Shumë ma mirë është tash. Shumë ma mirë. Për çka, për shembull? Po, e, po, po studiojnë ma shumë. Po, shk, po shkollojnë, domethonë, në, nëpër xhamia, po i mësojnë nxonësat, për shembull, fëmijën, pi, pi, pi edukojnë ma mirë. Ama shumica, dikush pe don, dikush s'pe don këtë fe, po ka qef me në fe tjera, po Këra nuk ka interesant për shembull tash, jo Allah po do me shku në këtë fe, në fe tjetër. Na me hi me fe, me, me, me Kur'an me asi, Bibla është, këtu në di libra, domethonë katër libra janë, domethonë e, fetare janë, domethonë. Inxhili, Kuran, e, Inxhili, Zeburi, Tevrati edhe Kurani. Domethonë këtu janë libra, libra të shenjta, mo. Domethonë, i ka përmbyll krejt, Kurani është tashti. Unë s'ka mu krejt, domethonë krejt janë janë shku, Kurani është. Çka thotë në Kuran, fjala Allahit është. Vetë është me lidhë, pi ndigjoj, se jem, jem shtet jashtë, jem në Gjermani, pi ndigjoj shumë, pi ndrojnë fenë, po bohen. Çfarë mendimi ki për këta që po e ndrojnë fenë? Pa Allah, me kundërshtu s'po kam qef, po besoj se po mendoj, pra si e konë në islam me më kthy kështu, po mendoj se jo mirë tash, po di. Kush pi nxit këta që me ndru fenë? Cili është mendimi yt? S'po di çka të them. Me thonë diçka po kundërshtojnë, po po shajnë, po bojnë. Cila është kon mesazhi yt që e kishe jep mos me ndru fenë? Po shohin tjerët shumë. Po shohin tjerët e po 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 qanë me veti. Po Po mendon që po ndikohen? Shumë. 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 Por je do të gjeni kohë se kanë më pranu krejt senet, po vonë atë është. Një ditë kemi lonë krejt këto sene e do takohemi te Allahi tonë, si mirë si keqja do të del në shesh. Çdo kush ka më lidhë për, si thoj, populli apo për komën e vet. Çdo kush ka më dhonë përgjegjën te Allahi. Çdo kush ka më përgjegj, s'po di, ka, hoxhallah, alhamdulillah, ka shumë te na. Kosovë, Shqipni, Makedoni. Cili është hoxha ma i mirë sipas teje? Ka shumë. Një, mi cek. Shumë ka. Që ti e ndëgjon rregullisht dhe i merr këshilla. Vallai krejt e ndëgjoj, krejt. S'muj me thonë për kuj, njënin keq se këta janë krejt me, me, me një shkollë kanë, me një asë, nuk muj me thonë kurgjë për ta. Ta populli nuk nuk i thot popullit vonë sto keq, apo shko qatje, apo hajde këto unë në fe. Na, kjo është drejtësi. Kjo është feja se e pranun te Allahi që kjo është. Tash shumica thonë ja, ma Kresin, nuk do me him me bo fit me sene, po shihet, me sene shihet, çdo sen. Çfarë mendimi ki për këta që e kundërshtojnë fenë islame? Vallai, besoj se çdo kush e ka për veti. Nuk muj me thonë ta me thonë, jo, vallai, çdo kush ka për veti, po qaj se konë në fe, pse se ka ndru përpara, po më fjala. Pse tash ti po bojnë? Përpara, ka mujtë me ndru edhe fenë, me, me, me që shukun përpara, me që ashtu apet, po. S'po di. Na, unë jem shteta, domethonë, në Gjermani, kam aty janë ka shqiptarë, ka turqi, ka araba, e, me ta non stop me ta jem, po ka hoxhallah mjaftia, këtu ka. Shumë mirë po bojnë këtu, shumë i mësojnë, shumë pasi, po i shohin do, do ma të mëdhaj. Kom pa shumë nëpër TikTok, nuk e di të Robert Jeta Jovic, pleq, po ndryshojnë pak, po thotë, ja, ja, e pyetën, a, a ki mu falë mo? Jo, më thotë, të falë një mo. Se sa ku e falë? Po, një një gjatë Ramazan është edhe, kum, kum agjëru. Ç'ke problemi, është, po s'po di tash. Faleminderit shumë. Përshëndes, Pranaj, Çdo të kalofshi mirë. mirë.